Përshëndetje të dashur miq, sot jemi tek Changan C05, një model që vjen në 7 versione, nga 405 km autonomi deri në 506 km autonomi. Vjen me 163 kuaj fuqi, me një bateri CATL të brendit prestigjos, siç është Volkswageni dhe Audi ose marka të tjera. Siç mund ta shikoni, dizajni është super i bukur, me sëndilet varet nga opsionet dhe versionet që ka, por te ky version, versioni Max që kemi, është me sëndile ngrohje, ftohje, masazh, dizajni super futuristik, model i prodhuar në 2026, me super hapësirë bagazhi, me bagazh që hapet me buton, super ngjyrë, vjen në ngjyra të bardhë, gri dhe në këtë ngjyrë moon silver. Shiko çfarë hapësire, shiko pak. Atëherë, duke ditur që unë jam 1,90 i gjatë, hapësira është jashtëzakonisht shumë e madhe dhe lartësia nga koka është super super komode për familje, taksi apo çdo biznes që ju mund ta dëshironi. Shikoni edhe hapësirën në pjesën para, duke pas parasysh se sëndilja e përparme ka qenë pothuajse në fund dhe komoditeti me njëherë sapo ulesh super e rehatshme. Me sëndilet me masazh, mos harroni, elektrike patjetër, me ngrohje, ftohje. Ambient lighti në gjithë kabinën, dizajni super i bukur dhe në pjesën e përparme. Logoja super e bukur, eja ta shikojmë çik nga brenda. Siç mund ta shikoni, vjen me një çelës elektronik dhe një çelës mekanik. Në ekranin qendror 14.8 inch, në këtë ekran ju mund ta lidhni lehtësisht me CarPlay makinën, ka opsionet e veta, normalisht kamerat sigurisht patjetër 360 gradë, kemi pastaj pjesën e modaliteteve të energjisë, sport, comfort, snowfield, intelligent dhe standard. Në brenda kabinës, siç mund ta shikoni, këtu kemi një port karikimi wireless charge, këtu vendoset çelësi, hapësirë tepër e bollshme në pjesën këtu, hapësirë këtu, hapësirë këtu poshtë, portat e karikimit, super komode, marshat në timon, patjetër, pjesa sinjaleve, dizajni super i bukur, siç mund ta shikoni. Komandat e kondicionimit në pjesën me butona dhe fizikisht. Shiko dhe pak dhe sendilet, lutem. Atë kemi sendilet me masazh, me 7 modalitete, wave, cat step, waist, shoulder, për një udhëtim sa më komod. Sendilet e përparme me ngrohje dhe ftohje. Dizajni shumë i bukur, vjen dhe me ngjyrë të bardhë nga ana e brendshme.